Brilantina Lehaj në Hag të Hollandës. Mirëmbrëma, Brilantina. Mirëmbrëma, përshëndetje Blendi. Brilantina, ti e piktore, e artiste, mbas shpinës tënde janë veprat e tua? Po, po. Ti e... Në mos gaboj... Ja, po. Ti e në zhanire superrealizmit, apo jo? Po, hiperrealiste. Hiperrealizmit. Po si u lidhe me pikturë, nga cila pjesë e Shqipëris vjen? Ne jam malsore, nga Lezha... O, bobo, që kam bush me malsor sot. Po, edhe? Edhe nga ishulli Lezhës më sakt, edhe lidha me pikturën fillon me babajnë tim, ai ka qenë një apasionuar pas pikturës. Ka qenë piktore? Ka qenë një apasionuar pas pikturës me një ëndër shumë të madhe për të filluar shkollën e pikturës, por që nuk i realizua kur babajt tim. Po pse? Sepse ashtu ishin kohët atëherë, prindrit kanë qenë më të fokusuar ti dërgonin fëmijët me punu se sa me jam ndjek ëndrat e tyre. Edhe babi mi fjalë ditën e konkursit kishte përgatitur edhe atë pikturën e vetë që do merrte pjesë, por ndodhi që nuk ja lejoi familja dhe pikturën e tij, edhe shoku i tij Gusht që do shkonte edhe ai, dhe shoku i Gusht fitoi vendin e parë në Shkodër dhe ai shoku i Gusht filloi mi fjalë ëndrën e babait tim, dhe babai tim ju thy ëndra. Dhe babai nuk u mor më kurrë me pikturë? E mbylli aty u vrash shpirtërisht dhe e mbylli aty përgjithmonë dhe kurrë nuk foli më për atë punë. Po ti si u bërë piktore? Pastaj, babi im normalisht u martua, mbaroi edhe shkollën e marinës, ka qenë një njëri super inteligent. Edhe me fjalë në fëmijët e ti, kam edhe një vëllë piktor dhe një vëllë që kam baru për skulptur, Felix de Santos, kam edhe dy motra, Luiziana dhe Sokratina. Edhe mi fjalë, babi kur i re që ne pëlqenim, më pëlqeja pikturën, të shpjegoj për veten, edhe me ka mësuar, ka qenë mësuesi. Edhe mi fjalë, ai më ka mësuar çdo gjarrë të pikturës, ishte shumë i kënaqur. Aty kur kam qenë 14 vjeçë, ishte mi fjalë moment, isha në të njëjtën moshë që babai tim ishin ndërprer ëndrat. Po. Edhe aty më ka tregu për herë të parë, më ka tregu historinë e jetës tij, sepse isha 14 vjeçë, po më mësonte të punoja portretet, sepse isha shumë e pasionuar. Edhe pra ti ishe në atë moshë që babai kishte lënë ëndrën për vete dhe ai të tregoi historinë e jetës tij. Sepse e pyeta, e detyrova, sa ai s'kishte folur kurrë, e pyeta, i thash, po ti, bab, që mëson mu kaq mirë me pikturën këtë moshë, ti pse s'ke fillu, aty më ka tregu për herë të parë, për herë të fundit, ja kam pasur me lotë dhe kam shiku diçka që është e pamundur t'ja shikosh, por ishte shumë i lumtur që unë po e filloja dhe kisha të njëjtin pasion si ai. Por pastaj më vonë ndodhi diçka që mua më ndodhi e njëjta gjë si puna ti që mu deshte hiqja dorë, pastaj kam emigru. Dhe mua kjo ëndër shumë e madhe që e kisha, më përsëritë historia pak a shumë si i mat. Po, ti emigrove direkt në Hollandë, Brilantina? Jo, në Itali, nga Italia në Hollandë, këtu pastaj, se normalisht është shumë historie gjatë, por këtu, po? Në Hollandë, pastaj unë fillova, sepse edhe unë e kisha mbyll njësoj si babi im, nuk do merresha kur me pikturë më, se isha vra shumë shpirtërisht, nuk mund të ndiqja ndërëndime. Po? Tu kam fillu shkollën e stilizmit, dola si me e mira, sepse kam shumë pasionet e tjera. Por pastaj unë, sepse unë kam 12 vite që nuk vinë në Shqipëri, për arsye se kam marrë dokumentat me azil dhe tani mbase shumë shpejt po i mbyll, unë e humba babain tim. Oh, edhe këtu ka ndodhur ai ndryshimi drastik i jetës time, sepse unë kisha arrit diçka shumë të madhe këtu, unë kisha ndërtu jetën çdo gjë, por pesha e madhe rënduar shpirtërisht më bëri që një ditë ishte diçka që më shtynte nga brenda, sepse e pastaj jam rikthy pas 10 vitesh, doja që ta bëja shpirtin e babës të ndihet mirë. E dija çka donte ai, se ai e dinte që vajza e tij po kalon të njëjtën gjë. Kam marr lapsin edhe kam filluar mi bani portret babës tem. Babës si se tonte më. Po, doja që të kisha një koneksion, të bëja atë që ai donte që unë të bëja. Edhe por në momentin që kam marr atë laps krejt jeta e tij, fjalët e tij kanë kaluar në përmendje edhe aty i kam premtuar vetes edhe babës tem që unë do të lija çdo gjë dhe ëndra ti nuk kishte mbaruar aty. Por unë do të investohesha që ta ndiqja ëndrën e ti dhe lash çdo gjë që kisha arrit për diçka që nuk e dija ku do më çonte. E le karrierën që kishe ndërtuar në Hollandë që ishe në punë çdo gjë dhe fillove të merresh me art. Pa e ditur se çfarë. Po si po ecën arti? Një mrekulli rrugëtimi ka qenë, kam pastaj sepse kur jam rikthy, kam fillu, kam punu pa fund, duke punu dhe duke shikuar edhe veten tëmë çfarë mund të bëj, të them të drejtën, Blendi, se nuk e besoj as vetë. Edhe ishte diçka që sepse hiperrealizmi nuk arrihet lehtë dhe janë shumë të rrallë piktorët
për të thënë vërtetën që punoj në hiperrealizëm, sepse mu me merë një muj, dy muj, një piktur, tre apo katër muj, merë shumë ko, punoj me shtresa. Po? Edhe pastaj duke punu, pa undalur, duke prezentu punimet e mia, me kanë bështetur jashtë masë, sepse normalisht gjithë lezha, e din historinë time, me kanë bështet jashtë masë të gjithë, ishin shumë të lumtur që unë isha rikthy, po ashtë sa unë. Edhe pastaj kam marrë një ftesë që në 2019-ën, nga World Art Dubai, që është ekspozita botërore më e madhe, po? Edhe unë aty i kam lënë që të presin, në fund të 2022-shit kam thonë tani jam gati edhe jam nisur në rrugtimin e jetës sime, ishte momenti i së vërtetës për mua Blendi. Ka qenë diçka të ekspozit personale në World Art në Dubai? Dubai, po? Në Dubai unë mora pjesë si solo artist, sepse kishe dhe galeri, kishe dhe çmerje pjesë vetëm, unë doja të prezantoja vetëm sepse doja t'i tregoja botës kush isha unë, ishte momenti i së vërtetës për mua. Doja që ta shohin të gjithë dhe aty ndodh që gjitha agjentët e galerive botërore dërgohen nga drejtorët e galerive, nganjëherë edhe drejtorët vetë aty kush pikat, pastaj të hapën dyrt e botës. Ka qenë një dersh përthyese për mua që nga ai moment. Po shoh që pikturat i ke mbas spinës tënde, ngri edhe një herë kamerën ti shoh, janë kryesisht veshje tradicionale shqiptare të zonës tënde, besoj. Unë jam malësore, siç thash, u kam mirëditoren që është ekspozuar në Londër. Kam të Dardanis, zadrimoria që më ka sjellë çmim në si lidere protagoniste e artit në Washington. Kam malësoren, mi fjallë, edhe unë kam pikturë në re që do të prezentoj tani, është Arbëresha. Ma prezento pak Arbëreshën, ta shof. Arbëresha është pa përfunuar, jeni të parë që po shikoni, ja shiko vetë mi fjallë 50% mund të quaj e përfunduar, po. Kam edhe duga gjinsën atje. Duka gjinsja, po. Që e kanë pëlqyr shumë shqiptarët në Gjermani, kur mora pjesë, të uftovat me ja pjesë më artin ti. Po në ekspozitat tjera që ke pasur, veshje tradicionale shqiptare përveç artit, i pëlqejnë, i befasojnë? Shumë nuk e ke ide në reagimin e tyre, mi fjalë, e kam marrë pjesë, kam marrë qmime shumë, sepse unë që në ekspozitën e parë që mora pjesë, dola si top artist e vetëmja në hiperrealizëm në Dubai, aty pastaj vendi me janë hapë vërtet të gjitha rrugët e botës në botën e artit. Kam marrë me mërtitoren, kam marrë pjesë në Londër, në Romë dhe në Venecia tani. Çfarë historie? Babai do ishte krenar, vetëm një gjë. Është vetëm një gjë tani, nuk di çfarë të them, ka qenë sepse ai më shtyu, më vinte në ëndra me ka art dhe e dija shumë mirë që ishte një vizion shumë i madh që e kisha në jetën time dhe unë u investova vetëm që ta vazhdoja ëndrrën e tij dhe Blendi unë plotësova veten time duke u munduar dhe unë vazhdova ëndrrën time mi fjalë, është diçka që është si një mrekulli, nuk di si ta them Blendi. Brilantina, nuk po të bëj asnjë pyetje tjetër për emigracionin, për jetën, se historia ishte aq e bukur sa nuk do doja ta prekja me asgjë. Vetëm një pyetje kam të fundit. 12 vjet që nuk vjen në Shqipëri. Çfarë është gjëja e parë që do bësh kur të vish? Isha duke u lutë me vete, mos ma bojë edhe mu këtë pyetje se unë me zi prest, shkoj t'i them lam të mirën babës tem, ma t'i ku ashtë edhe sepse t'i them që a i me shëroj mua dhe unë shërova shpirtin e ti, nuk di që atë them, ashtë diçka që me zi prest të kthehem, e ndroja ditë vetëm të vimi fjallë, të këbari babaj tim e pas taj të tjirat. Kur të vish do të prezë në studio gjithësësi? Faleminderit nga zemra, Blendi, faleminderit shumë. Shumë faleminderit, Brilantina, shumë faleminderit.